Përse askush s'di të thotë se si ndodhi vdekja e Sandër Prosit, një njeri lodhur me idenë e frikës së asaj kohe, shkon në shtëpi dhe tenton të vrasi veten. Kur vajta në spital, më thotë, për dy gisht kishë mbaruar punë. Nga Mevlam Shanaj, Sandër Prosin, burin e pashëm fisnik të shtruar si në jetë dhe në artë, e kam parë për herë të parë direkt në teatrin popullor, në rolin e shkëlqyer të Horatit, ajo përshtypje e miku të Besës si pas ati roli të Shakespeare-it në Hamleti, më kam betur edhe sot për njeriun Sandër Prosi. Horati ishte shkruar për Prosin ton, shumë shekuj më parë. Na iku në mënyrë më të dhimbshme, ishte 65 vjeç, sa i ri, çfarë humbje kombëtare, po kujtoj sot jo ato që përfyturon çdo kush sa përmendet emri Sandër Prosi. Në verën e vitit 1965, e pata fare pranë në oborin e teatrit popullor. Një burr sugjestionues me cigare ishte para meje e përshëndeta më buzëqeshi, ma ktheu duke përkulur kokën. E kujtoj si tani, mendon ishte 45 vjeç në atë kohë, ndjesia ime, sikur ishte goxha burr në mosh. Ai pas kështjen fare i ri. Në ato vite postërat me portretin e tij nga filmat Detyrë Posaçme dhe vitet e para të regjisorit Kristaj Dhamo, na ishin ngulitur në sy. Ishte bër ylli i kinemas që në hapat e parë të kinematografisë shqiptare. Kujtoj ecjen e tij gati unikale dhe si një mendim non-stop. Vitet iknin vrullshëm në moshën studentore. Pas 4 vitesh ishim së bashku në filmin i treti në bronz të Viktor Gjikës. Po xhironim në atelje. Sandri kishte përqendrim gjatë ushtrimit provave. Unë isha në krevat, futet doktor Borova dhe fillonte teksti. Paralelisht punonte edhe grupi i xhirimit, si vendosja e kamerës, ndriçimi i zërit e të tjerë. Ndriçuesi të hipur në skelat e dekorit mbi tavanin e dhomës komunikonin me njëri tjetrin. Kjo e pengonte Sandrin dhe për të evituar zhurmat, vuri ca pambuk në vesh. Unë ishtrir në krevat, i ri. 25 vjeç, duke parë që vuri pambuk, hapja gojën dhe nuk nxirja zë. Nuk po më dëgjonte, provoi të lëviste pambukun dhe përsëri nuk po dëgjonte. E mori vesh humorin tim dhe më erdhi pranë dhe më drejtoi dorën duke më thënë: "Ah, qira ta, qeshëm." Ky gjest më pas u bë si çelësi një misie të bukur ndër vitet që pasuan. Ishim në mbasdeje. Filluam në barakat sharave në xhirimin e filmit guximtar të Gzim Erebarës. Një pasdite mes atij peizazhi malor, ishim së bashku duke biseduar dhe me cigaren që nuk dinte të ndalte. I mjaftonte ndezja e parë dhe më pas cigaria ndiste cigaren. Aty më thot: "E ke vënë re që këtej nuk përdor këmishën e bardhë dhe ri vetëm me bluzën e tutave?" E ruaj për në Tiranë, pasi nuk kam tjetër, edhe pushimet verës, kam shumë vite që nuk kam bërë, pasi në kohën e pushimeve të teatrit vi në filma për të marrë një rog plus. I ndodhi një tronditje një ditë, në kohën e luftës të mërshme kundër liberalizimit, ishte rregull që në orën 9 bëhej apeli në teatr. Sandri nuk e dëgjoi emrin, iku me trazimin se më pas kanë hequr nga teatri. Një njeri i lodhur me idenë e frikës asaj kohe shkon në shtëpi dhe tenton të vras veten. Kur vajta në spital më thot, për dy gisht kisha mbaruar punë. Vite më vonë, ishim duke pirë kafe të Drini, një e diel me diel, fillim shkurti, në atë kohë pregatiteshim për filmin Plumba Perandorit. Sandri ishte duke folur me fytyr nga dera. Ne të tjerët po ndiqnim bisedën, kur papritur, Sandri mbeti pa folur. Kthejmë kokën, shikojmë dy vajza me nga një tuf mimozash në dorë. Njëra që e gjatë e bukur, ja ngriu shikimin dhe fjalën. Gota sikur ndjeu çdo gjë dhe erdhi me tërë atë çudi pamje që na dhuroi, u afrua dhe i dha Sandrit dy degza mimoze. Mendoni buzëqeshjen fisnike të Sandër Prosit dhe gjestin në asaj vajze. Atë vajzë më vonë e mora në film për një paraqitje në një episod. Gjatë filmit, Sandri erdhi tek unë për hatër të miqësisë për një rol karakteri, po bashkëpunimi dhe ndihmesa ishin të pashlyeshme. Po kujtoj copëza jetën nga artisti më i njohur i ekranit shqiptar në këtë përvjetor të ikjes. Rolet ju ja dini, njëri me arritur se tjetri, mjafton dhe Skaltodri, Gjajaho apo Ismail Qemali e shumë e shumë të tjera, duke u kthyer tek Otello. Unë po them copëza jete, futem një ditë në kafene tek 15 kaçi, duke i fisnikërisht i ëmbël në komunikim me njeriu në tavolinë. A bëri me dorë, vajta dhe personi i iku.
Më zgjati cigaret partizani, unë nxora dursin, qeshi dhe më tha, përse nuk më respektove paqetën? Qeshëm, i them, po kënaqeshëm me atë personin. Sandri qeshi dhe më tha, ishte një simpatizant që ti e di, vinë dhe shprehin fjalët mira, unë nuk i kundërshtoj dot, por sot, në fakt, kam haruar pandëruar baterinë aparatit të dëgjimit dhe nuk dëgjova asgjë. Doja të dëgjoja veten time, pas kaq vite shkujtoi nga Sandër Prosi njeriun që në çdo takim do të diskutonte për punën e radhës, më jepte këshilla për dramaturgjinë e filmit që do të bëja. Në një dokumentar timin, Berati erdhi si narator, i pëlqeu teksti shkruar nga Shpëtim Gina dhe kur e lexonte donte të ribënte dubla, të bënte sa më mirë. Sandrit nga violina që kishte studiuar i kishte mbetur shpirti delikat. Të dëgjonte me vëmendje dhe më pas me qetësi të pyeste. Nuk kam rastisur njëri të dytë në jetë që ta respektoj bashkëbiseduesin si ai. Legjende gjallë që edhe pas kaq vitesh është këtu mes nesh. Në atë ditë marsi erdhi lajmi për ikjen tragjike të burit më fisnik dhe më të famshëm të ekranit shqiptar. Askush nuk di të thotë si ndodhi. Pas ka mbetur vetëm imazhi i burit të bukur, të mençur dhe të urtë që kishte lindur për ekranin, pa menduar se si ishte çasti fatal.